Deputetët e Kuvendit të Kosovës do të kthehen sërish premte në sallë plenare. Kryesia e Kuvendit ka vendosur që të mbahen dy seanca, e para do të jetë vazhdimi I seancës me pikat e mbetura nga seancat e kaluara, ndërsa po të njëjtën ditë nga ora 11 do të ketë seancë të re ku do të shqyrtohen një varg projekt ligjesh, ndërtohet edhe projekt ligji për peticione, ai për lirin fetare në Kosovë, plotësim ndryshimi I projekt ligjit për financimin e subjekteve politike, si dhe ai për zgjedhje të përgjithshme në Republikën e Kosovës. Po ashtu në këtë seancë në shqyrtim të parë do të jetë edhe projekt kodit civil I Republikës së Kosovës.